Lideri i opozitës Luizin Basha ka paralajmëruar se zgjedhje pa opozitën nuk do të ketë. Përballë qëndrimit të kryeministit Edi Rama se në 30 qershor, qytetarët do zgjedhin kryetarët e 61 bashkive. Pavarësisht qëndrimit Partisë Demokratike, Basha ka theksuar se në Shqipëri nuk do të mbahen votime falco. Edi Rama dhe banda e tij e din fare mirë se zgjedhje pa lozgjedhje, zgjedhje falco pa opozitën nuk ka pasur. Kauza e çlirimit të Shqipërisë nga banda e Edi Ramës është përqafuar nga shumica dërmuese shqiptarëve. Basha ka replikuar me të gjithë ata që kanë përdorur argumentin e stabilitetit në rajon, duke përsëritur se stabiliteti cënohet nga lidhjet e krimit me politikën. Prandaj betejë jon është e vetmja betejë për stabilitet të vërtet dhe është një leksion për popujt e tjerë të Ballkanit se ky vend edhe një herë si 10 vite më parë do t'i pri integrimit evropian për gjithë Ballkanin perëndimor, duke pranuar, imponuar dhe zbatuar asgjë më pak se standardet evropiane për qytetarët tanë në vendin tonë. Të shtunën në orën 18:00, opozita do zhvilloj protestën e tretë kombëtare para kryeministrisë. Ende nuk dihet skenari marshimi të Partisë Demokratike, por mësohet se kohëzgjatja e kësaj proteste do të jetë disa orë, njësoj si tubimet e tjera.